Se e dia që jam i bindur që ka shumë njerëz që do dinë kush është ky njeri. Në fakt unë për këtë e bëra ftesën sepse edhe stafi im e konsideron të rëndësishme një prezantim me publikun të një ministri i cili nuk ndan si pjesëtar të tjerë të parlamentit një jetë publike të njohur. Por do të thoshe që nuk e di atë se do të ndodhi kur është presidenti tash që do të ka kohën e tij për të shprehur. Di që do të ngelem atë parimin tim për të qenë më shumë se sa dukem, pra do të përpiqem të mos dukem. Që do thoni që nuk do dilni shpesh në media? Do dal rall, por do rall e më rall me këtë ndalje me kryeministin si ndalje pak, për arsye se besoj kështu që në fakt unë kur mendoj në kohën e ardhshme gjithmonë. Mendoj për të ardhmen. Kur flas përpiqem të flas në kohën e shkuar. Pra do të thosha që po erdhi puna për të folur, do flas vetëm për gjërat që janë bërë, por nuk mund të vi as këtu as gjikun tjetër të them për gjërat që do bëhen. Thoni që ne do marrim masa për këtë. Pra do vini vetëm për të pasur kohën e ardhshme do ta heq nga